Të dielën e katërt të kreshmëve të krishterët ortodoks kremtoi kujtimin e Shën Joan Sanaitit, autor i librit Shkalla. A jetoi rreth shekullit të 6, një pjesë të jetës e kaloi në shkretë të tjerë që gjenden në malin Sina në Egjipt. Jetën ja dedikoi Perëndis dhe për jetimit të besimit të krishterë. Me një formim të plot shpirtërore teologjik, shkruajti librin që e titulloi Shkalla, ku foli për virtytet që duhet të ketë një besimtar për të ngjitur drejt Perëndis. Pika e parë më thelbësore është pendimi. Pendimi është hapi i parë dhe fillestar i njohjes së njerëzit. Kështu, ai që pendohet rizbulon dhe një gjendjen e tij shpirtërore, dobësitë dhe pikat e forta të tij, dhe më pas pendimin e kthen në dashuri që buron nga Perëndia. Pendimi dhe dashuria bashkohen në mënyrë të tillë që dashuria jep kuptim pendimit dhe pendimi i jep zanafillën dashurisë. Shën Joani i Shkallës tregoi se tek njeriu gjendet të kundërtat, të cilat kanë dallimi dy styre, se virtyti pozitiv janë pjesë e natyrës së njeriut, ndërsa veset dhe të metat janë gjendje jo të natyrshme e ti, dhe njeriu duhet t'i gjejë të natyrshmet që gjende brenda tij, të cilat mund të zbulojnë dhe forcojnë në hirin e Perëndis. Pikërisht këtë synon dhe kjo periudhë e kreshmëve dhe gjithë jeta e njeriut si i krishterë. Kisha i foli besimtarve të saj për këtë periudhë të kreshmëve që kanë mbetur që të largohen nga rregullat negative dhe të përpiqen me ritëm shpirtëror në shkallën e virtytit, duke pasur destinacion Pashkën e Madhe.